إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Hamdi, adhurimi janë për Zotin Gjellëshanuhu, atë adhurojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk meriton të adhurohet askush tjetër me të drejtë përpos Allahut një, dhe dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi i Allahut dhe i dërguari i Tij i fundit. Paqeja dhe bekimet e Zotit qofshin për të, familjen e Tij, shokët e Tij, ata të cilët e pasuan dhe e pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar besimtar, vërtet devotshmëria dhe frika ndaj Zotit Gjellëshanuhu është ngushëllim i shpirtrave, qetësi e zemrave, ngushëllimi i sekreteve dhe qetësia e shpirtrave. Kush arrin atë, ngritet në radhët e nderuara dhe ngritet lart mbi njerëzit të tjerë. Allahu Gjellëshanuhu ju ka drejtu besimtarve të Tij dhe ka thënë: thuaju, kënaqësitë e kësaj jete janë të vogla. Jeta tjetër është më e mirë për ata që e kanë frikë Allahun e s'bëjnë gjunahe. Juve nuk do t'ju bëhet asnjë fije pa drejtësi. Kënaqësitë e kësaj bote janë jashtëzakonisht të vogla dhe shumë të shkurtra. Nga ana tjetër, vështirësitë në rrugën e Zotit janë më së të përballueshme për njeriu, për arsye që Allahu Gjellëshanuhu nuk na ka ngarkuar me obligime të cilat nuk kemi mundësi me i kryer. Sidomos kur kujton se ato nuk kanë për të zgjatur shumë. Ahireti, bota tjetër, është i pakrahasueshëm me dynjan në të cilën jemi duke jetuar tani. Në kënaqësitë që afron Allahu Gjellëshanuhu për ata të cilët kanë besuar sa kanë qenë gjallë dhe kanë vepruar veprat e mira. Vlera e botës tjetër është ashtu siç e ka përshkruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ku ka thënë: "Njëco vend në xhenet sa gjurma që lë një shkop në tokë është më e mirë se sa gjithë dynjaja dhe çka ka në të." Kënaqësitë e xhenetit janë të plota dhe për t'i arritur ato nuk nevojitet lodhje. Në fakt, ato as që mund të përfiturohen. Çdo kënaqësi e përfituar ndonjëherë nuk mund as t'i përafrohet kënaqësive të xhenetit. Sikurse ka thënë Allahu Gjellëshanuhu, askush nuk di për atë kënaqësi të zemrës e të shpirtit, që është caktuar atyre, dhe tregon Zoti ku është caktuar, si shpërblim për veprat e tyre të mira në dynja. Vllazni, me të vërtet, secili besimtar dhe besimtare, kur i këshillon familjarët e tij, ne si thirrës të fesë islame, dhe ju si pasues të sunetit traditës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, si besimtar që ju kemi nënshtuar të gjithë së bashku Zotit, mundohemi me bind veten, familjen, shoqërinë. Në xhenet, për me hy, nuk mjafton vetëm me thënë besuam dhe nuk vepruam. Mirë, në xhenet do të hyjmë pasi të thojmë besuam, vepruam. Se Zoti Gjellëshanuhu po thotë si shpërblim për veprat e tyre të mira në dynjë. Gjithashtu Allah i lartësuar nëpërmjet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam na ka njoftuar se ka thënë: "Unë kam përgatitur për adhuruesit e mi punë mirë, atë që syri nuk e ka parë, veshi nuk e ka dëgjuar dhe që zemra e njerit nuk e ka ndëruar." I Madhi Zot çdo herë kur e ka përmend besimin në librin e Tij,
ka thonë alladhina amanu wa amilus salihati, ata të cilët kanë besu dhe kanë vepruar veprat e mira. Dërsa kënaqësitë e kësaj dynjaje arrihen vetëm me vështirësi dhe lodhi. Po ashtu nëse krahasojmë çastet e kënaqësisë së dynjas me momentet e ankthit, trishtimit, lodhjes dhe mërzisë në të, do të vërejmë se çastet e kënaqësisë janë shumë herë më të pakta. Kjo botë vetë është e përkohshme dhe jeta e njeriu në të është akoma më e shkurtër. Dërsa mirësitë e ahiretit janë të përjetshme dhe banorët e tij janë të përjetshëm atje. Kështu nëse njeriu do të gjykonte qetësisht për të krahasuar mes dynjas dhe ahiretit, do të bënte patjetër zgjedhjen e duhur. Ai do të jepte përparësi ahiretit dhe do të luftonte për të arritur shpërblimin e atjeshëm që ka përgatitur Allahu xhallahu për robërit e tij besimtarëve për mirë. Kjo është arsyeja që edhe i lartësuar na nxit që të punojmë për arritjen e atij duke e bërë të devotshëm. Bota tjetër është shumë e mirë për ata që janë të devotshëm, juve nuk do t'ju bëhet padrejtësi as pak. Pra nëse ruhemi nga idhujtaria, shirku dhe çdo gjëna tjetër dhe zbatojmë porositë e Zotit xhallashanuhu, atëherë kemi padyshim premtimin për xhenetin pa na u bërë asnjë padrejtësi. Çdo përpjekje që bëjmë për ahiret do ta gjejmë të plot atje. Të nderuar besimtar, vërtet në kalimin e ditëve, kalimin e muajve dhe viteve, ka mësim dhe përkujtim. Ashtu siç ka në të ngushëllim dhe lajme të mira për ata që mendojnë, sepse shpejtësia e kohës e bën të mençurin të ndalet që të shikojë në të kaluarën dhe të shkurën e tij, dhe që të mendojë për të tashmen dhe të ardhmen e tij, në mënyrë që në këtë të ketë një mësim për çdo person neglizhent, për të marrë masat e nevojshme dhe ngushëllim për çdo person të pikëlluar me kalimin e kohës së vështirë. Pra asnjë person i pakujdesshëm dhe i mashtruar të mos mashtrohet nga bota dhe të mos dëshpërohet askush me pikëllim, vështirësi dhe dëm. Zoti i Madhëshëm thot: ai krijoi natën dhe ditën që të vinë njëra pas tjetrës, si këshill për ata që duan ta kujtojnë ose duan ta falenderojnë. El Furqan, ajeti 62. Do më thënë se cili pason tjetrin, ato ndërrohen pa pushim, kjo shkon dhe ajo vjen. Fjala e Zotit, si këshill për ata që duan ta kujtojnë ose duan ta falenderojnë, Allahu i bëri që personi i vëmendshëm të mund të nxjerrë përfundimin për njëshmërinë e krijuesit, Zotit të lartësuar. E di se ai i plotfuqishëm askush tjetër me të drejtë përveç tij nuk meriton adhurimin, dhe që të falenderoj mirënjohësi për atë se çfarë ka në ndërrimin e natës dhe ditës, është nga bekimet dhe favoret madhështore. Po kështu, edhe zërat ndryshojnë gjatë netëve dhe ditëve. Njëherë janë plot gjallëri e vrull, pastaj janë të lodhur e të mekur, njëherë janë të gjallë dhe përmendin shumë Zotin dhe me pas janë të pakujdesshëm. Kështu ndryshojnë edhe zemrat gjatë ditëve dhe netëve në përkushtimin dhe largimin nga Zoti xhallashanuhu. Allahu i bëri ditët dhe netët të një pasnjëshme në mënyrë që robërit të mund të kompenzonin në kohën e mëvonshme atë që u mungonin nga veprat e mira, aktet e bindjes dhe dobit në kohën e mëpashme. Kush humb një vepër natën e kompenzon atë gjatë ditës. I dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në qoftë se nuk mund të falte namazin e natës për shkak të ndonjë angazhimi personal, familjar apo shoqëror, pasi linte dielli e kompenzonte humbjen e adhurimit të cilën e kishte lënë gjatë natës e falte gjatë ditës. Mirëpo, gjatë ditës nuk ka namaz tek dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nëse falte namazin e natës ditës i falte 12 rekate për Zotin xhallashanuhu. Nga Abu Musa al-Ash'ari transmetohet se i dërguari i Allahut ka thënë: Zoti i plotfuqishëm e shtrin dorën e tij natën që ai që ka bërë gjuna ditët të pendohet. Sikurse Allahu e shtrin dorën e tij gjatë ditës që ai që ka bërë gjuna natën të pendohet. Kështu do të jetë derisa dielli të lind nga perëndimi. Allahu xhallashanuhu i mundeson robërve të tij ditën dhe natën që të pendohen për veprat e gabuara të cilat i veprojnë. Dhe Allahu xhallashanuhu nuk do e mbyll derën e pendimit për robërit e tij deri sa dielli të lind nga perëndimi, dhe thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam derisa shpirti është duke dalur
nga trupi I personit. Në qoftë se ne, mëkatet tona janë sa bjeshket dhe malet, dhe pendohemi me pendim të sinqert me kushtet e pendimit të cilat I ka përmend Zoti, I ka përmend Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe I kanë renditur dietarët e fesë, dhe nuk e dim se do të vdesim, dhe nuk e dim që dielli do të linë nga perëndimi I tij, Zoti xhallashanuhu do pranon pendimin e robërve të tij për arsye që jemi penduar për të. Dhe për atë mos u dëshpro o njeri në qoftë se mëkatet e tua kanë kaluar çdo kofi. Pendohu se dera e pendimit është afër, është e hapur. Transmetohet se Ibn Abbas radiallahu anhuma në komentin e fjalës së Allahut, ai krijoi natën dhe ditën që të vinë njëra pas tjetrës si këshill. Ka thënë: kujt I kalon diçka pa bërë gjatë natës e kompenzon atë gjatë ditës, ose gjatë ditës e kompenzon atë natën. Vërtet në ndërrimin e netëve dhe ditëve dhe kalimi I viteve dhe stineve ka ngushëllim për ata, rrethanat e të cilëve janë bërë të vështira dhe u janë ndërlikuar punët. Kjo botë është vend ndryshimi dhe kalimi. Asnjë çështje e saj nuk është e vendosur dhe asnjë gjendje e saj nuk zgjaten përgjithmonë. Por se ajo lëviz me njerëzit e saj dhe I ndjek ata nga një gjendje në tjetrën. Errësira e shqetësimit shpërndahet nga lajmet e gëzuara të lehtësimit, ashtu si drita e ditës shpërndan errësirën e natës. I dërguari Allahut në këshillën që I ka dhënë Ibn Abbasit radiallahu anhu ka thënë: dije se ka shumë të mira në të qenit I duruar me atë që nuk të pëlqen. Se fitoria vjen me durim, se rrugëzgjidhja vjen me shqetësim dhe se me vështirësi vjen lehtësimi. Dërsa me përfundimin e vitit e kaluar hijri, I dham lemtomirën sezonit të madh të veprave të mira, në muajin e shenjtë të Haxhit, që na kanë mbetur dhe na kanë mbetur disa ditë të muajit të shenjtë të Zotit, muajit Muharram. Sezon mirësie I pasuar nga një tjetër, në një seri kohësh mirësie dhe drejtësie, kohët që janë të njëpasnjeshme, burimet e saj të besimit janë të pashtetshme, begatia dhe qetësia që zgjaten në jetën e besimtarëve. Ata të cilët nuk ishin në haxh, e agjëruan ditën e 9 të muajit Dhulhijhe, shpresuan në faljen e mëkateve nga Zoti xhallashan të 2 viteve. Ndërsa ata të cilët Zoti I ka nderuar dhe ishin në haxh, shpresuan nga I madhi Zot që t'i falen të gjitha mëkatet. Para pak ditëve, patëm ditën e 10 të muajit Muharram, kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam arriti në Medinë dhe I pa popullin e Medinës, të cilët ishin disa fise nga fiset qifute që e madhëronin atë ditë. U zbukuroshin dhe gratë e tyre I veshin stolit e bukura. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam I tregoi njerëzimit se pejgamberët janë vëllezër në besim, edhe pse kanë lindur nga nëna të ndryshme dhe baballar të ndryshëm. Mirë po ajo që I lidh pejgamberët, profetët e Zotit është besimi. Dhe I tha: ne jemi më parsor se ju për Musa alayhis salam, dhe urdhëroi popullin e Medinës të agjëroj. Agjëruan besimtarët në qytetin ton, me shpresën të I madhi Zot se me agjërimin e ditës së 10 t'i falen mëkatet e një viti. Këto janë bekime që Zoti xhallashanuhu ja ka dhënë ummetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të bollshme nga Zoti I plotfuqishëm, mbi këtë tokë të bekuar për gjitha shtresat e njerëzimit. Muslimanët gjejnë hije nën hijen e saj, pinë nga burimi dhe uji I saj I pastër, dhe nëpërmjet saj shpirtrat arrin shpresat e tyre. Andaj Zotin e lavdëroj me lavdërime që gjua dhe shpreha nuk janë në gjendje t'i numërojnë. Lavdërime që kërkojnë më shumë nga favoret dhe bekimet e tij, duke shpresuar gjithmonë në Zotin fuqiplot që do të kujdesemi edhe më shumë për t'i shtuar adhurimet ndaj Zotin dhe largimit nga dalesat e tij. E lutim Zotin xhallashanuhu që të na bëjë për atyre që më të vërtetë e përmirësojnë dhe përcjellin vetin e tina, që I shtojnë veprat e mira dhe I paksojnë veprat e ligra. Askush mos të dëshpërohet për atë e cila ka kaluar, por të dëshpërohet për kohën e tashme dhe për kohën e cila do vjen. E lutim Zotin xhallashanuhu që kur dalim para Tij, të dalim faqebardh dhe të arrijmë shpërblimin që ka përgatitur, që është xheneti I Zotit, çka syni se ka parë, veshi si ka ndëgjuar ato të mira, dhe mendja dhe zemra njerët nuk mund t'i përshkruan. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة